Përshëndetje, miqtë mi. Mirë se vini në kanalin tim Tea Tarot. Për lexime personale, më kontaktoni në Instagram Tea Tarot 2025. Dhe tani, në të bëjmë një pyetje. Mendo për një person. Çfarë do na thonë Tarot për këtë person që po mendon në këtë moment? Tani që po shikon këtë video. Pra mendo, fokusohu te personi që ju doni, pra që keni në zemrën tuaj, dhe do të shikojmë çfarë thon Tarot për këtë person që ju po mendoni në këtë moment, çfarë mesazhesh na i sjell Tarot tani në këtë moment. Do të vi një lajm shumë i shpejt nga ky ushtar, pra nga ky person juaj. Tek ju do të vi një lajm nga ky person magjik. Për ju, ky është një person magjik, që i ka të gjitha, ka dashurin për ju, ka pastërtinë shpirtërore, ka bollokun, ka shëndetin, është larg jush, ka gjithë botën, por mban një vuajtje shpirtërore për ju, sepse jeni në distancë, dhe do të sjellë shumë shpejt të lajm. Hypon këtij kali dhe i kaloron fuqishëm për të ardhur drejt jush. Është larg, në çdo çakër ka monedha, punon fort, ka bollok, ka financa të mira, dhe të sjell këtë lajm të mrekullueshëm tek pjesa jote e dashurisë, sepse tek ty ai shikon femrën e tij të ëndrave, që është i realizuar me ty. Shikon një femër që ka këtë pullum në dorë të faqes, që është e zhytur e tëra në bollok shpirtëror, bollok me dashuri, dhe është larg, pra është në botë, do të mbyll një cikël të jetës tij në këtë vend ku është, sepse suksesin e sigurt e ka atje në botë, dhe të vi drejt jush me shumë dashuri. Me kë rezonon kjo histori dashurie, kjo energji e letrave tarot që na thon tani? Me kë? Gërm. Me gërmën T, R, me gërmën L, me gërmën F, me gërmën Q, Y, K, Sh, D, M, N, T, dhe gërmën Ñ. Kurse me shenjat e horoskopit mund të rezonoj me peshoren, me binjakët, me dashin, ujorin, gaforen dhe akrepin. Faleminderit shumë, miqtë mi. Mos harroni të më bëni subscribe në kanalin tim Tea Tarot.